Manjam, pojnës me ty. Si shpigohet që gjykata vendosi për të disatën herë tashmë shtyrjen e vendimit për Sali Berishën? Kush është kakton këtë zvarritje procesit? Se u kthye pak si telenovel e quajta. E kemi quajtur. Kam shpjeguar që jam që shkoj, që do jetë gjykata që do vendosë apo jo. Po. Dhe ja ku jemi që është gjykata që do marrë vendim. Tani kjo është një, çiko, kjo është një histori që u ka mbetë nder aty. Un kam një keqardhje, dua ta pranoj këtë gjë. Profesionale dhe njerëzore për ata që shërbejnë në gjykatë atje. Gjyqtarët e asaj gjykate. Në përgjithësi. Kam një keqardhje sepse ata janë në një presion të jashtëzakonshëm. Duhet ta pranojmë këtë gjë. Janë në një presion të jashtëzakonshëm. Domthonë, ju kërkohet që të marrë një vendim që nuk merret. Kjo është arsye thuaj që po e shtyn? Po patjetër. Ju kërkohet që të marrë një vendim që nuk merret. E megjithatë ata duhet të trajtojnë nga njëra anë kërkesën absurde, formale, se është formale, të ka çku kar prokurori me një kërkesë. Që ti thotë, s'ka ardhë kërkesa. Që të arzoj kërkesën e prokurorit, valaj, do këllqe. E kujtë, se janë këta prokurorit që më gjajnë her Amerikan, her Europian, her Gringo, thotë Çani, her të këti, her të ati, e këptonë, pastaj janë të Ramës, pastaj bëhen të Bushit, pastaj janë të Bidenit, këptonë, janë të gjithë dynjas, ta vetëm të Shqipëris nuk janë, e këptonë, dhe të ligjit shqiptar nuk janë, dhe nuk e ka kollaj një gjykatës që të vendoset për balë këtyre zyrtarve që janë super pompuar, janë fryrë, jashmasë janë fryrë. Ka është edhe një opinë, se janë dhe shqiptarët. Janë dhe shqiptarët që presin që Spaku t'ja marrë i Lopen ati tjetëri. Punë madhe se s'ka mund. Burë, qëtë, burë, burë, dezët a i debati, hajë saj mirë burgo, ka të rasë mena. 60% e të izoluarve sot janë para burgim. 60% e atyre që janë të izoluar janë të paraburgosur, pa vendim gjykate. Do shkojmë dhe te Spaku? Do shkojmë dhe, u shdo me vlerësu, dhe këtu për hap një klap shumë të madhe. Si di do, që ka dy pare me në kokë, sytë në balë dhe veshët në vënd. Dhe do të kuptojë qa ka ndohë në reformën drejtësi, të shikoj burgjet. 60% e atyre që janë t'izoluar sot në burg, janë pa vendim gjykate. Janë pa vendim gjykate. Janë të para burgosur. Para burgimi, arresti me burg, është bërë mas dënimi. Pse është bërë mas dënimi? Se ka thënë Edi Rama burg, burg, burg. Ja drejtësia e si përgjigjet thirrjes e Edi Ramës. Kjo nuk ka lidhje me asnjë standard kushtetus, me asnjë standard demokratik, ma asë një standart procesit regull të gjorë, ma asë një standart të ndjekës penale, kjo quhet dështim. Pik, dështim. Nga 5200 persona që janë sot në burgje, 3100 janë të para burgosur. Me shifrë zyrtarë. Ta mbyll kapën tani? Edhe dhimë të çështja jo. Po kjo është skandal. Dhe kjo është shumë më rëndësishme, kjo është shumë më rëndë se sa personi Sali Berisha, se sa personi Edi Rama, se sa personi Ilir Meta, se sa personi Ylli Manjani, se sa personi çfarë doni ju. Dështim. Spektakular. Por dështim i bukur. Pse është i bukur? Se populli shqiptar i do gjithë njerëzit në burg. Se ambasada amerikane i do shqiptarët që të luftojë kundër shqiptarit. Se bashkimi Europian të regon pralla me kujtë nëse me qatë regon. Dakord? Edhe mbledhin aty të kati pari kryeministrisë, atë ka një kodë aty që mbledhë këshu kalamajt e ambasadeve dhe roftë reforma.